Mirëseret dhe të sërish tu në Rock and Rollica. Jemi në një puntat komplet unike, sepse për her të par unë kam shumë knajsin që do të thrasim tu një poet, një shkrimtar dhe një aktivist të shoqërisë civile, i cili do të na vijë dhe është do të na tregoj për krijimtarinë e tij. Krijimtari e cila ka lidhje me poezinë është dhe ajo e Marilyn Manson, I cili ka publikuar në rrjetet sociale dhe në botë këngën e tij të fundit nga albumi The Pale Emperor The Mephistophel of Los Angeles. Kështu që këtu në Rock and Roll do kalojm këngën dhe videon më të fundit të Marilyn Manson The Mephistophel of Los Angeles. Check it out. Mirëseret sërish tu në Rock and Rollica. Ne sot në këtë moment sapo dëgjuam këngën më të fundit të Marilyn Manson, e cila quhet The Mephistophel, Mephistopheli I Los Angelesit, dhe kënga e radhës është kënga më e re që ka dalë nga grupi Apokaliptika, të cilët kanë filluar që të angazhojnë brenda krijimtarisë tyre vokalista dhe nuk ekziston më ajo, si thon, rruga që kishin nisur në fillimet e tyre, që ishte komplet instrumentale. Kështu që këtu kënga më e re e tyre quhet Cold Blood nga Apokaliptika në Rock and Rollica, and check it out. Mirëseret dhe sërish tu në Rock and Roll dhe ka në pritje të të ftuarit ton dhe unë zura Karrigen dhe tjetra dhe tjetë e zën nga I ftuarit jon, duke u bazuar edhe në poezin, nuk ishte e pamundur që unë mos të kaloja në këtë emision poetik, këtu në Rock and Roll dhe ka grupin Everlast me poezin e tyre dhe me këngën e tyre me shumë nuanca irlandeze, siç është I Can't Move, gjithmonë nga Everlast, këtu në Rock and Roll Liga, në pritje të të ftuarit ton. And check it out! Mirëseret dhe sërish në Rock and Roll Liga, siç u thash në këtë puntatë, ne do kemi një diçka pak ndryshe, sepse për herë të parë unë kam shumë kënaqësinë dhe fatin që të ftoj një poet, një shkrimtar dhe një aktivist në shoqërinë civile, siç është Arti Lushi. Mirëseerdhe Arti. Mirëseerdhe në Rock and Rollica. Ai nisi I gjeta në Rock and Roll. Tash ti do ta dish që ne jemi në një situatë hetësie ku unë jam hetuesi dhe do të bëj disa pyetje, po sidoqoftë do të pyes si ndihesh këtu në familjen e Mabit. Guilty as charged. Ndihem si peshku në ujë. Dhe ju falenderoj për ftesën. Faleminderit që erdhe dhe është një diçka pak e çuditshme sepse Arti duket se ka pas atë profecinë që vetë plotësohet nëpërmjet emrit tënd, I cili ka një domethënie që të ka çuar edhe tek bota e poezisë dhe prozës. Ka ndonjë lidhje emri jot? Un besoj te marrëdhënia intime që çdo kush prej nesh krijon me veten edhe me emrin që ka. Dua ta them shkurtimisht që jam e fat që për emrin tim që kam edhe me sa duket është një lloj paracaktimi që më kanë që më ka shërbyer si lloj indicie, si një lloj e dhënë për gjithë jetën time dhe krijimtarinë time në vim. Për sa i përket krijimtarisë tënde dhe si thon njohjes tënde në zanafillën tënde për sa I përket poezisë apo prozës. Kur ka filluar që ajo nevojë e brendshme të shpërthejë, si thon? Po, mund të për të bërë një parantezë deri në moshën 20 vjeç kam qenë duke u mbushur. Më kam qenë si punë e sfungjerit, domethënë. Mbaj mend që edhe diktimet apo hartimet. Si teli harku që I hapet hava derisa të gjush. Hartimet me zori bëja. Për faktin që mbinin si detyrim edhe për por duke filluar që 20 vjeç më mend që kam marr seriozisht zejen e shkrimtarisë apo që kam shkruar apo që kam filluar në provat e mia të para. Ardhi një pyetje pak shumë tjetër që ka lidhje gjithmonë me poezinë që është në Shqipëri. Unë gjithmonë I bëj pyetje vetes, a ka nevojë Shqipëria për rock? Dhe gjithmonë mundohem që të gjej si ton opinione majtas djathtas. Tani që të kam në studio duhet të pyes, a ka nevojë Shqipëria për poezi? Në mendimin tim, sot, më tepër se kurrë, domethënë është domosdoshmëri. Rocku, poezia, sporti, çdo burim energjie që I kthehet njeriu apo që bën njeriu më të mirë apo që e ndihmon të shijojë potencialin e vet apo për ta bërë këtë vend më të mirë. Kjo është sepse në të vërtetë ne kemi si thon probleme shumë bazike që kanë lidhje me të ushqyerjen, si thon quhet. Dhe kemi nivelin e papunësisë ndoshta nga më të lartat në rajon, edhe nga pikpamja
si thon, e të ardhurë, jemi shumë ullët. Kemi nevoj që të, të përqafojmë poezin, duke pasur si thon problemet e tjera. Mendoj se kemi, kemi shumë, shumë nevoj. Sa më, sa më e madhe mlefi, apo tensioni social, aq më domosdoshmëri lind për, për që t'i jepet hapësirë poezis, muzikës, artit, çdo lloj forme për të shprehur. Nëse do themi që poezia është në krizë, më vjen keq ta them gjithmonë krizë ka qenë. Gjithmonë kemi qenë një minorancë, një lloj pakice e paragjykuar apo por që ka ka bërë të veten për për sjelljen e, një fryme, një lloj që prek mendjet dhe zemrat e njerëzve, që frymëzon edhe që i shtyn më tepër për ta ndryshuar, për ta bërë botën një vend më të mirë, se për ta se pa ju shmangur kësaj klishes, kemi nevojë për poezinë, ashtu si për bukurinë. Për sa i përket mendjes dhe zemrës, kush është një këngë e cila ka karakterizuar ose që e ke qefti, që do kishe qeft ta ndaje me publikun e Rock and Rollicës këtu në Med Albania? Po, Love Me Two Times nga, The Doors, do... Dhe ju mundi bëni check it out. Dhe ne jemi gjithmonë në praninë e një poeti dhe shkrimtari siç është Arti Lushi dhe pyetja e hetuesit e radhës është po kush janë tematikat që ti përdor brenda ose trajton brenda shkrimtarisë tënde? Shkruaj për njerëzit. Besoj se i përkas asaj race poetësh apo krijuesi që i dua, dua njerëzit dhe fati më solli që përgjithse që të jetoj në këtë vend dhe mund ta them me me gjithë zemrën që i dua shqiptarët, domethënë më ofrojnë shumë lëndë dhe sepse është vend shumë egzotik, duhet ta themi këtë. Ka shumë heterogjenitet, ka shumë thyrje, ka shumë dinamika, ka një është burim i pashteshëm, është tamam një mallonjishtë e pashteshme psikike, kulturore, nënkulturore, edhe për shkuar pasaj në disiplina që i takojnë antropologjisë. Por që si poet, si krijues më marr ngacmime, marr sfond, marr goxha shtys për të shkuar për njerëzit, për shqiptarin, për shqiptarin në kohë, për shqiptarin me veten, në raportin me veten, në raportin me shoqërinë, në raportin me natyrën, në raportin me Zotin, në raportin me botën jashtë, cilët janë pritshmëritë, ëndrat, dëshirat, vujtjet, dhimbjet. Po nëse do kishe qejf për shembull ti thoje të gjithë të rinjve që janë mbrapa këtij ekrani, se kush janë poetët që ndoshta do kishin nevojë që ti lexonin se janë shumë të bukur, pasi kanë edhe shumë të thellë, nga që kanë influencuar dhe poezinë tënde dhe prozën tënde. Unë nuk dua të mitet apo jo, nuk dua, nuk më pëlqen të vesh kostumin atij që thotë këto 2-3 autoritete janë edhe këto duhet bazoheni për të Kja sugjeroni? Po, sugjerimi im është lexoni poezi shqip, lexoni bashkëkohësit. Mos i paragjykoni për faktin që janë shqiptar apo nuk janë të sprovuar. Lexoni sepse ka goxha vlera. Unë shoh te miqtë e mi që janë edhe bashkëkohës një regjistër vërtet letrar edhe po e marr edhe në prozë, po edhe në poezi. Klodian Kojashi, Loer Kume, Enkelejt Lamaj, që shkruan horror, që është vërtet specifik. Keni Manjola Brahaj, keni Elona Çulish, keni Erina Pavle Çoku, keni goxha paktën për Shqipërinë. Në ndikimin tim, përveç Miqira Muhabetit të shqiptarë, përveç Agron Tufës, Ervin Hatibit, apo do Kadares, po patjetër, patjetër, po Migjenin duhet ta lexoni për kënaqësi estetike, pa sepse është një botë vetë, është vërtet një botë vetë. Pastaj pjesa tjetër un jam ndikuar ashtu si nga Arthur Rimbaud, nga Thomas Stern Eliot, nga Olivier. Po. Për sa i përket këngës, si do kishe qejf të ndaje me publikun këtu në Rock and Rollica, cila është një këngë që ke qejf ta ndash me vullnet? Këngë nga Johnny Cash, një cover nga Johnny Cash,
Hurt. Këtu, check it out. Mi se edhe sërish tu, jemi bashk me Arti Lushin dhe pytja më frekuente që uni bëj njerëzve që vinë këtu në Rock'n'Rollica është me kë Arti do kishe pas qef që t'pije një kafe, mund t'jetë një artist i 100 vjetë më vërpar, 500 vjetë, apo mund t'jetë edhe tani kontemporani kohës tonë dhe me kë nuk do t'kishe qef t'pije një kafe? Okay, po e njësë nga një mensi pohuse, vëm për ndaj me Leonard Cohen do ishte vërtet së njësi që të shkëbeja. Shërben si një burim frëmëzimi dhe model. Mendoj se është një artist i kompletuar dhe do kisha vërtet dëshirë që të pini një kafe. Është një poet? Apo të bërim jetësje, po. Është, po. Kanë të autor, po dhe ka shkruar, ka botuar libër, Beautiful Losers dhe tjerë. Po me kënë nuk do kisha qenë që të pini një kafe? Po, besoj është kategoria që ka punuar kundër interesave kombëtare. Do të anisë nga Ahmet Zogu dhe Enver Hoxha, po më vinë dy të këshijat një pasionshme që i ka ndodhë vëndit tim. Është një loj alergjie, një loj higjene që shpirti im ma manë larkë. Duke bazuar në këto nota patriotizmi që i takojnë gjithë shqiptarve të pasur të varfër të mdhej të moshuar e të ri, do kisha qef që ti të prezentoje pësërisht një këngë që ke qef ti ta kalosh këtu në Rock'n'Rollica. Ke për kënaqësi e fansave të Rock'n'Rollica, Paradise nga Coldplay. Check it out! Dhe sa po dëgjuam një super këngë nga Paradise, nga Coldplay, që është një zgjedhje totalisht e Arti Lushit, dhe desha të pyesja një gjë që harrova ta pyesja më përpara. Gjithë krijimtarinë tënde, publiku apo njerëzit, ku mund ta gjejnë, ku mund ta blejnë, ta shikojnë, ta konsultojnë? Unë, si pasojë një mos funksionimi të shpive botuse, më është dashur ta shpërndaj vetë në për libërit kërësore të të Tiranës. Shpresoj të këtë mbetur një kopje, sepse librin Humus, që është proza dhe të regjimet shkurtra, janë shpërndar pra në gjitha librit e Tiranës, po për çdo rast, dikur që ka dëshirë mund të kontaktoj personalisht me mua në faqin internetit apo shkrimeve të mija që unë i publikoj në rrjetet sociale. Kush do t'ishte një poezi që shpesh e unë përshemë dhe mendoj me këngër që ta kisha pas shkrujtë në këtë. Unë kam një mik që thot që Tom York i Radiohead i ka vjedhur këngë, është normale. Po për poezi janë disa. Janë disa, po unë do veqoja Anje Deore, Arthur Rimbaud. Anje Deore, Arthur Rimbaud. Është super bukur. Në basë të kësaj gjëje, desha të thoja, qëfar është shkrimit për Artin? Është dashuri. Është komunikim dhe unë e dua komunikim. Mrekulli. Kënga e radhës që do kishe qef që të ndaje me publikun e Rock'n'Rollicas? Për kënaqësinë edhe publikut, po edhe timen, edhe madjot kameramanëve këtu, Waiting for a Miracle, Leonard Cohen. And check it out! Ndërkohë që sa po ndoqëm një këngë nga Leonard Cohen, një poet dhe një shkrimtar dhe një kompozitor shumë i njohur në botën e muzikës dhe të letrave, do në botës letrare, Arti do të mbylli këtë puntat të veçant të Rock'n'Rollicas me një poezi e kryuar totalisht nga aji vetë. Kështu që leta ndjekim Artin me poezin e ti. Të kesh një ëndër është temë që trajtohet në shkollat fillore. Të kesh një ëndër është thikë me dy presa, thonë të moqmi. Të kesh një ëndër është sirja trashëguar nga ëngjit zevzek. Të kesh një ëndër është të zjosh me tingut e Woodstock dhe të nisësh për në banjo me pantofla të ndryshme. Të kesh një ëndër është kënaqësia e fëmijës pra pavrimës Chelsea-t. Para kusht për të patur një ëndër është të jesh vetë ëndër dhe ta pyesësh hyun. Sa ka shkuar çmimi i zhgënjimit më burri dhaut. Të kesh një ëndër është një befasim me aromë kekut sa po pjekur. Të kesh një ëndër është të shohësh për te shikimit, të dashurosh për te jetës, të vdesësh thjesht për kulturë turistike. Të kesh një ëndër është të mbjellësh lule shpresë në hijet e fjalëve të Luther Kingut. Të kesh një ëndër është seksi, shprehje shoqërie civile me një slogan. Të kesh një ëndër është besnikëria domosdoshme për romantikët të smur.
të kesh një ëndër është ambientja e shpirtit në zbules, fiks në 504. Të kesh një ëndër vlen më shumë se një mbretëri dhe më pak se një buzëqeshje. Të kesh një ëndër është specialiteti i ditës në mesat e qytetit studentit. Të kesh një ëndër është shartimi i paqërtueshëm i nusë Pashkës në pusjen e parë. Është gjithashtu vallja mitike në gojën e ujtut. Të mos e zbukuroj më shumë se ç'duhet. Të kesh një ëndër do të thotë ndrrosh në qiell të hapur. Të kesh një ëndër mund të jetë edhe rrëshitja e sapunit nga duart. Mund të jetë edhe. Faleminderit Arti, mirë se erdhe herë në Rock and Rollica. Ne do i themi natën e mirë publikut me një këngë gjithmonë nga ty që e ke shumë qe. Okej, përshëndes publikun dhe gjithë dëgjuesit e Rock and Rollica me Cotton Flower nga Moriarty. Moriarty, check it out and not the mirror.